u gjeti pajet në një liqen, vdekja misterioze e kampionit të Ballkanit në Bodybuilding. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Mediat rumune kanë publikuar një lajm të hidhur që ka tronditur jo pak botën e sportit në vend, teksa njoftohet se ka ndëruar jetë në moshën 30 vjeçare, ish kampioni i Ballkanit në bodybuilding, Katalin Stefanesu. Stefanesu u gjeti pajet në një liqen pranë Lazurit në Rumani dhe siç raporton Rumunia GSP, RO, policia po heton rastin. Miku i sportistit është larguar për pak kohë nga vendi ku po peshkonin dhe kur është kthyer është ballafaquar me skenën e rënë. Hetimi do t'i japë përgjigje pyetjes se çfarë ka ndodhur dhe në veçanti do të hetohet mundësia që Stefanesu të jetë plagosur para se të mbytej, sepse thellësia e ujit në vendin ku është gjetur nuk kalon 1 metër. Stefanesu ishte pjesë e ekipit kombëtar në kampionatin ballkanik të bodybuilding në vitin 2020, kur u bë kampion i Ballkanit dhe Rumanisë. Ai punonte si trajner fitnessi, ishte i martuar dhe kishte një vajzë të vogël, transmeton portali i Pavarur.